Ata kur gjës më mjapin, edhe hajde ta votojmë. Si që është kjo nuk është, që kjo që kërkon ti, është humoristike, zemra. Kjo është mos më bukur gjë hiç. Se s'mund pune në qëtë në qërë. Në çdo parti, edhe në parti në parlamentin italian që është i korruptuar komplet, nuk mund me ti me thonë, s'do ti voto më diçka temin, ose po t'jap emrin, këto është diskutë partia vetëm diskutu për diçka që s'ka kush në dorë. Partitë politike në asnjëna leje këtë pjesën e Glauk Konjufcës, se Glauk Konjufca është bën një pateric e Albin Kurtit dhe është të tentu në çdo aspekt. Edhe, marrë bënë konkret, qysh mundet, një po folim konkretisht, burr, li provat, le monologun, le monologun, po folim me rastin konkret. Qysh mundet, lëvizja Vetëvendosje, më ulë të kryesia vetë me thonë, ata pranojmë idenë e PDK-s, as nuk ka jap emër, as nuk ka me tregu, sikur se po dëgjoj për me më kuptu. Edhe unë po të them që ajo lëvizje konkretisht më burr, lëvizjen të cilën PDK-ja tentoi ta vendos ishte e gabume, se nuk mund t'i kërkosh tjetrit vot për diçka kur ti nuk e ofron një emër. Ajo, unë jam plotësisht dakord me këtë pjesë. Po edhe jam edhe mendoj që lëvizja Vetëvendosje si parti e parë, përveç atyre ftesave në takime, nuk është që ka pas lëvizje të tjera proaktive për zgjedhjen e presidentit. Jo, gabim e ki. Jo, gabim e ki. Okej, thot, propozon. Çka thot ju, që nuk ke jo, konkret për folim. Thot, propozon diçka në duke thot, s'propozoj. A qesim këto, s'e du këta Vjosën. A bojmë këto, nuk e du.